Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Të dashur të rishikus, ja kur i takuam sërish në emisionin e përjafshëm shpjegimi i 20 hadithet e imam në Nawawiut. Jemi sonde së bashku me hoxhën nderuar imamin Ahmed Kalaj, misër dhe hoxhën nderuar. Misër gjetë. Hoxhën nderuar, të rishikusit tan janë kurioz për të dëgjuar për cilë hadith do flasim në sonde. Është faktikisht një hadith cilën transmeton një sahabi i nderuar Sufjan ibn Abdillah, i cili e kishte pseudonimin Abu Amr. Ky sahabi faktikisht nuk ka në librat e hadithit, në 6 librat e hadithit, vetëm se këtë hadith. Ndërsa ka edhe një hadith tjetër ose 2 hadithe të tjera. Gjithsej, do më thonë afërsisht pra ka të transmetuar nga profeti alayhis salam vetëm 3 hadithe. Hadithi thotë se Sufjani erdhi një ditë tek pejgamberi alayhis salam dhe i tha: "O dërguar Allahut, dua të pyes për diçka në fe, në Islam, po kam qejf që mos të pyes mbas kësaj asgjë dhe askënd. Pra dua të më thuash diçka të përmbledhur që unë mos kem nevojë të pyes për sqarim askënd." Tha profeti alayhis salam: "Thuaj amantu billah, kam besuar në Allahun, thumma staqim." Dhe rri rigoroz ose rri i paluhatur, përqendrohu në këtë gjë. Dhe ky sahabi largohet vetëm me këtë porosit të profetit alayhis salam. Atëherë, me që ju e përmenet sahabin e nderuar, do një histori të shkurtë rreth jetës së sahabit. Faktikisht ky është nga ato sahabët cilët, siç e përmendëm pak më herët, ka shumë pak transmetime nga profeti alayhis salam. Një nga arsyet është se është prej atyre që kanë pranuar Islamin mbas çlirimit të Taifit. Pra ka ardhur me popullin e tij tek pejgamberi alayhis salam dhe pejgamberi alayhis salam i ka falur të gjithë dhe ky pastaj është bashkëngjitur karvanit të pejgamberit alayhis salam. Për këtë arsye dhe transmetimi i tij i hadithit është një hadith në 6 libra të hadithit dhe 2 hadithe të tjera. Është ky hadithi që ne përmendëm sot dhe është hadithi kur e ka pyet pejgamberi salam tha: "O pejgamberi Zotit, më thuaj diçka të thjesht, të shkurtër, ta kuptoj edhe të jetoj me të." I tha profeti alayhis salam: "La taghdab." Mos u nxe, mos u mërzit, mos u ndiko më njëherë, qetëso, rriqje. Dhe hadithi i fund, ose transmetimi tjetër është transmetimi që thotë si mund të ketë bekim në një popull, ose si mund të lartësohet një popull, që zbatohen ligjet mbi të varfrit dhe neglizhohen të pasurit ose paria. Pra kur drejtësia, jeton me dy standarde, ose zbatohet me dy standarde, mbi të pafuqishmit, mbi të vobektët dhe të varfrit zbatohet, dhe mbi të pasurit apo mbi le të themi shtresën elitare apo udhëheqësit nuk zbatohet. Këto janë tre hadithet. Siç e thash, ka pranuar Islamin më vonë, ka prezantuar pastaj më vonë me profetin alayhis salam, mirë po koha pastaj është shumë e vogël, nuk është se ka pas ndonjë ngjarje që duhet prezantonte me profetin alayhis salam dhe normalisht ka ndruar jetë në Jermuk, në ndodhin e Jermukut radiallahu ta'ala anhu. Një sahabi i cili, domethënë, po ta shohësh në tre transmetimet është marrë me gjëra konçize, siç është ky hadith. Thuaj diçka që mos kem nevojë të pyes njëri tjetër përveç teje. Pra, ma jep të gjithë Islamin në një fjali, në një këshill, në një porosi. Ose hadithi tjetër, më thuaj diçka që me të të punoj, i tha mos u nxe. Ose hadithi tjetër, cili flet për dy standardizimin e drejtësisë kur zbatohet me një shtresë caktuar, e cila është e pafuqishme dhe e varfër dhe e dobët dhe nuk zbatohet mbi ata të cilët udhëheqin dhe drejtojnë. Hoxhë nderuar, sahabët e kishin edukat, shkosh një profeta e selam e pyesin atë për diçka dhe me njëherë atë e zbatoshin. Ndërkohë sot e ndodhe kundër ta, njerëzit i ndëgjojnë fjalet profetike, po i neglizhojnë zbatimin e tyre, edhe pse atyre ju vinë fjalet dhe nuk shkojnë ato ke fjalet. Sahabët, radiallahu ta'ala, ose brezat e pare, kanë pas pak, dhe më thonë, të vështirë arritjen tek dija, sepse njerëzit ose ishin shpërndarë në përhapjen e diturisë, ose ata kanë qenë të angazhuar me shirimet islamike, ose ata që shpërndanin diturinë ishin në çlirimet islamike, ose ata që do të merrnin diturinë ishin në përhapjen e Islamit gjithashtu dhe ishte e vështirë. Për këtë arsye gjejmë raste për shkakun që disa nga shokët e profetit është të paktën me dy transmetime të sakta, sahabi, pra dy shokë profetit, që kanë udhëtuar afërsisht një muaj vetëm për një hadith. Dhe për i gjërave të bukur që transmetohet kur ka arritur në Sham, pra në Damask, e ka pyetur a ke dëgjuar këtë fjalë dhe ai ka thonë po e kam dëgjuar këtë fjalë nga pejgamberi Islam. I ka thonë ai kaq dhe është përshëndet, i ka thonë urdhëro, qetësohesh, ham diçka, ka thënë jo, se nuk dua të prish njetin, pra nuk dua ta
ta njollos qëllimin për cilin erdha. Unë erdha për të kërkuar një hadith profetit e selam. Nërsa sot është e kundërta, hadithet janë kudo, janë të shkruara, janë të dëgjuara, janë të lexuara, i kemi video, i kemi audio, i kemi libra, i ke të tubuara. Imam Buhariu për librin e tij ka qëndruar me 10 vite derisa doli rezultati i inciluar disa ditë të sakta, apo Imam Muslimi, apo Abu Daudi, apo Imam Ahmed ibn Hanbeli. Ndërkohë që sot janë, domethënë është, unë mendoj që gjithë sekreti i kësaj është tek njeriu i cili dëshiron të arrijë, domethënë diturinë e sakt me qëllim të pastër. Këta janë njerëz cilët u është dhënë mundësia dhe kanë vepruar me atë që merrnin, ndërsa sot neve na është dhënë mundësia, po nuk veprojmë me atë që marrim, sepse informacioni sot është shumë i madh, kjo është problem shumë i madh. Për shembull, tregohet se nëna e besimtarëve ka pas njëri prej tabiinëve që i vinte merrte hadithe nga Aisha, merrte çdo ditë 10 hadithe. Erdhi ditën e parë, mori 10 hadithe dhe u largua. Erdhi ditën e dytë, mori 10 hadithe dhe u largua. Ku erdhi ditën e tretë për të marrë 10 shën e tretë, i thotë nëna e besimtarëve, i thotë, po mirë, me 20 parat a ke punuar? Thotë, jo, thjesht po e mësoj përmendesh. Tha, o bir, sa ishte nëna e besimtarëve, mos i shto argumentat e Zotit kundra teje. Pra hadithet në kohën e hershme kanë qenë shumë pak të tubuara, po dija ka qenë e madhe. Sepse edhe afërsia me profetin e Islam dhe transmetimi ka qenë, le të themi, ambienti ka qenë i tillë, si thoshte Imam Maliku, amelu ehlil Medine. Unë punoj me atë që bën banorët e Medinës, sepse Imam Maliku ka qenë 3-4 breza mbas pejgamberit e Islam. Kështu që është e pamundur thoshte Imam Maliku që në 3 breza të prishet tradita kaq shpejt. Pra për këtë arsye, ndryshe nga 4 imamët e tjerë, ka pas një nga pikat e referimit të burimit ligjor, puna e banorëve të Medinës apo tradita e banorëve të Medinës. Kështu që është e vërtetë që ne jetojmë në një kohë ku ka shumë informacion dhe madje shumë informacion mbi fen, mirë po tek zbatimi çalojnë njerëzit. Dhe ky është dallimi mes brezave sot dhe brezave të hershëm. Atëherë, për shkak të tregohet se Abdullah ibn Omer kur ka mbaruar surën El-Bekare ka bërë, le të themi, drek, ka bërë dasëm. Po pse? Sepse nuk ishte e lehtë për atë brez që të mbaroi surën El-Bekare. Pse? Sepse sa herë që merrni 10 ajete, praktikonin, pastaj kalon tek 10 tjera. Për këtë arsye, sura El-Bekare, nëse ka 280 më shumë ajete, merr vend që ai ka qëndruar, i bie të ketë qëndruar 28 herë, 28 pushime, derisa ai ka zbatuar gjithë surën El-Bekare. Pra, si tha Imam Ali radhiyallahu ta'ala anhu, hatefe el-ilmu l-amel. Tha, si më thonë, bëri ndërlidhje dija me veprën. Nëse vepra është siç është dituria, qëndron dhe dituria. Nëse vepra nuk zbatohet, pra dituria nuk zbatohet, edhe dituria ikën. Për ta ilustruar me një shembull të fundit, pyetën Imam Ahmed ibn Hanbelin, Zoti mëshiroft, si ka mundësi që i kemi mësuar gjithë ato hadithe përmendesh? Sepse vetëm libri i tij hadithit është 50.000 transmetime. Tha, nuk kam mësuar ndonjë gjë prej haditheve, suneteve, që mos ta kemi zbatuar dhe ta kemi kthyer në praktikë. Për këtë arsye dhe dietarët e hershëm si e mbanin Kur'anin, se shumë vështirë, shumë e lehtë ta mësosh Kur'anin dhe shumë e vështirë ta mbash. Ata vazhdimisht bënin një program dhe edukat të përsëritjes Kur'anit. Dhe në momentin që bëhet edukat, nuk është më çudi. Për shembull, gjejmë brezat e parë në traditën e tyre normale ka qenë që Kur'anin ta mbyllin në çdo 7 ditë. Ta mbyllësh Kur'anin në çdo 7 ditë, do të thotë që ti të lexosh në ditë minimale 5 xhuze e gjysmë, 6 xhuze. Që 6 xhuze bëhen përsëri 100 faqe ku gjehet kohë mirë, po në momentin që njëri e bën edukat, nuk është asgjë, sepse një xhuz merr për një 10 minuta deri në 12 minuta, 15 minuta shumëta në momentin që e ka bërë edukat. Kështu që i bie domethënë në çdo namaz, nga 10 minuta, 50 minuta, 1 orë në ditë. Për këtë arsye ata kanë qenë shumë të fortë në hifzin e Kur'anit, pra në mësimin e Kur'anit përmendesh, sepse e praktikonin atë nëpërmjet namazit. Pra, çfarë do të përsëriste ai sot? Por shumë kishte 6 xhuzat e parë. 3 lexonte gjatë ditës, 3 lexonte gjatë natës. Pra ka të bëj shumë ka të bëj marrja e informacionit dhe zbatimi i tij. O xhinderuar sahabi na tregon një tjetër edukat të sahabëve me profetin sallallahu alajhi wasallam, ku i flet profetit alajhi wasallam, i drejtohet profetit alajhi wasallam me fjalë ja rasulullah. Domethënë zakonisht do të thonë kjo fjalë përdoret edhe sot tek kësaj dite në vetëm në pak tekste, domethënë si Resulullah, si dërguar i Zotit, zakonisht përdorin domethënë fjalën njerëzit Muhamedi alayhis salam direkt, pa e vendosur këtë si një parashtesë për ai dërguar i Allahut,
A është kjo, domethënë, diçka pro, një edukat profetike? Faktikisht ose kjo është një edukat e sahabëve. Po, kjo është e përmendur në Kur'an faktikisht. La te xalu dua rasuli, kë dua ba'dukum li ba'd, mos e bëni thirrjen e profetit siç thërrisni njëri tjetrin. Pra është e përmendur në Kur'an që kur ti drejtohesh profetit duhet të drejtohesh me edukat dhe duke ja përmendur Resul Allah ose Nebi Allah, ë, për këtë arsye dhe sahabët kështu i drejtoheshin, le të themi Medinasit, ata që ishin të Medinës, sepse kemi raste kur sahabët beduin vinin nga shkretë tjera, i drejtoheshin direkt në O Muhammed. Dhe domethënë nuk kishte qortim për ata sepse vet niveli ishte i tillë që nuk ishin fort njohur mbi detajet e Islamit. Ndërkohë që vetë sahabët ose shokët e pejgamberit sa absolutisht kanë qenë shumë të edukuar dhe vazhdimisht e përdornin termin ja Rasulullah. Edhe ne faktikisht domethënë duhet që në ligjërimet tona nuk do ta përmendim Muhamedi kështu thjesht fare, do ta përmendim pejgamberin e Zotit, profeti i Zotit, dërguari i Allahut. Edhe të përmendim edhe atë shtesën mbrapa sallallahu alejhi wasallam, bekimet e Zotit qofshin mbi të, sepse është pjesë e edukatës me profetin alayhisalatu sallam, gjë që Zoti i Madh e ka përsëritur në Kur'an ose e ka cilësuar dy herë në Kur'an, ajeti që unë lexova dhe ajeti në surën Al-Hujurat ku Allahu xhala xhelalu thotë ja ayyuhal ladhina la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi, mos ngrini zërin mbi zërin e profetit. Pra thirrja te profeti duhet të ishte me edukat dhe duke e cilësuar, dhe zëri përpara tij duhet ishte i ulët, nuk lejoi pra një sahabi që kishte zër më të lartë, tonacionin e zërit ta kishte më të lartë se tonacionin e profetit alayhisalatu sallam. Zakonisht domethënë edhe sot njerëzit e sillen pa edukat ndaj njerëzve ditur. Domethënë në vend që ti drejtohen me terma për shembull o hoxh, o imam, o dietar, o mufti ose gradën që ka ai o sheh, siç përdor për shembull shpesh në botën arabe ose o filan alim, domethënë me kuptimin e respektit, njerëzit në Shqipëri duke ardhur nga një kohë e cila është ajo postkomunizme, domethënë që njerëzit nuk mësuan me të edukatën e të respektuarit të teologut, të hoxhës, të imamit, ato domethënë sillen në mënyrë më. Kush është këshilla juaj për njerëzit këtë rast? Faktikisht dietarët, hoxhallarët janë trashëgimtarët e profetëve dhe edukata që na mëson Zoti se duhet të kemi me profetin, e sem do të jetë edukata jonë me njerëzit e dijes. Dhe faktikisht, domethënë, në traditën e hershme islame, po edhe në traditën e hershme shqiptare, ka qenë respekti shumë i madh ndaj hoxhës. Hoxha ulej në kryet vendit, në qoshe, fjala e tij kishte peshë, njerëzit i drejtoheshin me respekt, i puthnin dorën. Në botën islame, pjesën e botës arabi i puthnin ballin ose i puthnin kokën. Gjë që tregon vlerësimin e tij, domethënë dhe vlerësimin e dijes së tij, gjë që faktikisht profeti alayhis salam për shkak të një hadithi tha, prej respektit ndaj Zotit është respekti atij që ka mbartur librin e Zotit. Pra ti kur respekton diçka që ka mbartur librin e Zotit, pra ka memorizuar, është hafiz, është një respekt ndaj Zotit sepse ky memorizim është mundësuar nga Zoti i gjithësisë. Kështu që kjo edukat duhet të jetë. Faktikisht Shqipëria ka një specifik veçantë, është ajo pjesa tranzitore në të gjitha kuptimet. Po edhe në pjesën sepse sot i gjenë hoxhallarët, le themi, një mosh po thuaj se me xhematlit, ose janë bërë musliman, janë bërë praktikant islamit, le themi, në të njëjtën kohë, kështu që i duket atij e çuditshme dhe të trasi o hoxha po dietar e kështu me radhë. Mirë po, me çijet, me brezin e ri që po rritet, kjo domethënë ka fillu të edukohet, sepse kohët ka ndryshuar dhe hoxhallarët tashmë krahasim me brezin e ri janë një moshë më e madhe dhe normalisht është ajo pjesa e edukatës, është ka filluar të futet goxha bukur dhe goxha mirë. Po faktikisht parët që më falset në breva, faktikisht parë që do ta fusim këtë edukat duhet jemi ne me njëri tjetrin faktikisht, domethënë ne duhet nuk duhet të kemi turpin, edhe duhet kemi le të themi atë etikën e të drejtuarit në njëri tjetrin, të hoxh, o imam, o habib. O habib. Atëherë le të vazhdojmë ke pjesa e hadithit kur sahabi i thotë më thuaj diçka që mos pyes dikë tjetër për vetë shteje, domethënë e cilëson te për vetë shteje. Po. Çfarë qëllimi ka pas sahabi? Sahabi u pati për qëllim më thuaj diçka që duke të pyetur ty un marr gjithë thelbin e fesë. Marr esencën. Pra marr esencën, pra nuk kishte për qëllim që mos ta ul veten përpara dikujt tjetër, sepse Zoti thotë në Kur'an, pyetni të diturit nëse nuk dini. Edhe profeti Islam kur i tha, thuaj besova Allahun dhe pastaj rri paluhatur, bëu i qëndrueshëm të,
domethënë besova në Allahun, do thot libri i Zotit, suneti i pejgamberit dhe njëri nëse nuk e din patjetër do të pyesi. Pra, ai e tha me kuptimin që më jep thelbin e fesë. Dhe profeti Alislam faktikisht i dha thelbin e fesë. Besova në Allahun dhe besimi nuk vjen pa dituri, nuk vjen pa pyet, nuk vjen pa zbatim, nuk vjen. Pra, është fjala besova në Allahun është shumë e gjerë, pavarësisht se duket sikur thot thuj besova në Allahun. Besova në Allahun, besimin në Allahun, ja ju helëdhina amenu, aminu billahi u rasuli. O ju që keni besuar, besoni në Allahun dhe në të dërguarin e ti. Pa, besimin në Allahun nuk është një fjalë që njëri ju e thot, po ka një varg gjëra, si shtë tha Zotin Kuran, illa helëdhina amenu, aminu salihati, o të waso bil haki, o të waso bil sabër. Përveç atyre që besuan, bën veprat mira, këshiluan për mirë dhe u treguan të durueshëm. Pra, besimi në Allah nuk është një fjalë, nuk është abstraktizëm që besojnë Zotin. Jo, është diçka që ka vepra, ka sjellje, ka edukat, ka përkushtim, ka tërheqje nga harami, ka le të themi nxitje për të bërë ato që është e urdhëruar apo atë që e kënaq Zotin, pra nuk është një fjalë e thjeshtë. E rëndësishme, sahabiu kërkoi për profetin e selam thelbin, mbi cilin nëse njeriu e kupton, ka kuptuar gjithë Islamin. Pra, si më thënë, me jep o profeti Zotit formulën. Dhe profeti Alislam faktikisht e ka pas Gjoami ul Kelim, është e folura me fjalë pak, po me kuptim të madh ose gjithë përshirës. Dhe profeti Alislam, si më thënë, ja dha përgjigjen ashtu siç i erdhi edhe pyetja. Pra, qëllimi i sahabijut edhe një herë nuk ishte që më thuaj diçka që mos pyes njëri përveç te me kuptimin që mos të ulen para tjerëve të pyes. Jo, nuk ishte kuptimi ishte, më jep diçka që unë ta kuptoj thelbin e fesë që në saj të saj unë të ndërtoj jetën time. Në ndo zakonisht, do më thonë disa xhamatli të rinë, do më thonë që ka një loj mendimi, do më thonë që ato e marrin fejnë për Kurani dhe Sunetit. Mirë, për Kurani dhe Sunetit nuk mund të kuptohet, do më thonë, dhe për drejt nga xhamati, si do mos nga xhamati nuk mund të kuptohet dhe për drejt pa një loj interpretim të njëzve dijes. A vjen Islami nga Kurani dhe Suneti përveç shkencave islame edhe prej dietarëve, pra ka një lloj renditje për ta mësuar Kurani dhe Sunetin? Dia, apo thjesht besimtari përballet deri me Kurani dhe Sunetin dhe ai e mësoi fen. Dia dhe specializimi në dije është, si më thon, ligji i Zotit i njëjtë për të gjitha shkencat. Edhe Islami në vetvete nuk mund të jetë një dije që përfitohet direkt nga disa tekste apo nga tekstet burimore duke vajtur njëriu drejt për drejt te këto. Është njësoj sikur dikush do të bëhet inxhinier dhe ti lësh librat e inxhinierisë apo të mjekësisë dhe thosh bëu. Ai patjetër duhet të kalojë në dorën e mësuesit, patjetër duhet le të themi kualifikohet me një kurrikul të caktuar, metodologji të caktuar që të arrijë të themi të bëhet kirurg apo të bëhet arkitekt. E njëjta gjë funksionon edhe në Islam. Pra, njerëzit përballë Islamit janë disa kategori, janë masat që patjetër duhet të kalojnë tek hoxhallarët dhe tek dietarët. Janë nxënësit e dijes që edhe ata patjetër duhet të kalojnë tek hoxhallarët dhe tek dietarët. Janë dietarët, ata të cilët nuk kanë nevojë pastaj sepse e kanë fituar, le të themi, e kanë fituar imunitetin e të qenë e dinditur. Bravo, e kanë fituar, domethënë, mënyrën se si duhet ta interpretojnë fen dhe shkojnë direkt tek burimi. Dikush e dha një shembull shumë bukur. Ti nuk mund të marrësh direkt fijen, le të themi, nga kabina pa e kaluar një herë në një transformator që të marrësh 220, se po ta marrësh ashtu siç është, digjesh. Edhe ky është një problem, le të themi i shekullit 20, 21 i cili ne jemi. Fakti që njerëzit, domethënë, ka simptom si një rrymë, le të themi, reformatore, e cila thotë nuk kemi nevojë për asgjë, ne duhet të referohemi direkt në Kur'an dhe Sunet. Faktikisht duket bukur dhe tingëllon bukur, po faktikisht kjo frymë është shkatruese. Pse? Sepse nuk mund t'i lësh njerëzit të interpretojnë Kur'anin apo Sunetin pa pas, le të themi, mjetet e duhura ose dietarëve islam. Pa pasur mjetet e duhura, domethënë Kur'ani dhe Suneti mund të shpjegohet nga dietarët, nga imamët, sepse ata i kanë fituar të gjitha mjetet e interpretimit. Për këtë arsye, për shembull, le të themi, thoshte Imam Ahmed ibn Hanbeli, për sa i përket ajeteve dhe haditheve të abroguara dhe atyre që janë në fuqi, pyesni Shafiun. Shafiu thoshte, po që për hadithe pyesni Ahmedin. Do të thonë i kishin ndarë dhe këta ishin koka. Pse a nuk kishte mundësi Imam Ahmedi të zbulonte vetë? Jo, ai ishte specializuar.
Imam Shafiu në këtë fush. Pra ideja është, domethënë, ne vim në një traditë e cila është me shpjegim feje. Pra profeti Alayhis salam nuk i tha njerëzve, "Ky është Kurani, këto janë hadithet, vazhdoni." Jo. "Ky është Kurani, këto janë hadithet, unë jam ai i cili interpretoj të dyja." Pra shumë gjëra ne i kuptojmë nga feja, nga mënyra se si ka vepruar profeti Alayhis salam. Dhe kështu ka ardhur brezi i sahabëve, kështu ka ardhur brezi i tabiinëve dhe kështu ka vazhduar kjo punë, brez mbas brezi, le ahmilan në hadh din. Do ta mbartin këtë fe min kulli xhilin o min kulli xhilin uduluhu, e mbartin këtë fe nga çdo brez njerëzit e besueshëm dhe drejt, dhe kështu e mbrojnë dhe e ruajnë këtë fe deri në ditën e kiametit, sepse për ndryshe do ishte bërë hataja. Për këtë arsye kjo rrym, le të themi, e shfaqur nga, le të themi, koha Xhamaleddin el Afganit e më pas, domethënë, dhe disa që kanë ndjekur teorinë e tij. Pra një rrymë e cila, domethënë, duket në aparencë shumë interesante, shumë e mirë, s'kemi nevojë, jo, kemi nevojë. Patjetër që duhet kthehemi tek dietarët, sepse Zoti thotë në Kur'an, "Fes'alu ahle dhikri, pyetni njerëzit e ditur." Dhe profeti në shkencat islame, domethënë, a është muslimani duhet të mësoj shkencat islame, sepse gjithmonë dietarë. Po shkencat islame, se normal, dietarët e mësojnë shkencat, por a duhet dhe këtë muslimani një njofje me shkencat islame? Do më thëmë, mos jenë vetëm njerëzit, por edhe shkencat të cilat e mbrojnë fen. Profeti e Islam tha, dietarët janë trashëgimtarët e profetëve. Nëse Zoti thotë pyet një profetin, mbas profetit duhet pyesim dietarët. Kjo për pjesën e parë. Për pjesën e dytë, okej, besimtarët duhet njohin shkencat islame, po nuk mund t'i obligosh. Jo në kuptimin e obligimit, në kuptimin sepse dietarët janë ato të cilët i ndërtuan të shkenca, pra shkencën e hadithit, shkencën e tefsirës, shkencën e usulit, shkencën e fikut. Hoxhallarët që ne kemi në mesin tonë dhe dietarët që kemi në mesin tonë na japin ai sa duhet. Kushdo të thellohet, ja jep hoxha, domethënë me kurset veçanta, ka institute, ka shkolla të mesme, ka shkolla të larta, ka le të themi, ka një formë caktuar se si formësohet njeriu. Dhe hoxha nuk është i obliguar që xhamatit t'i japi çdo detaj. Për shembull, le të themi, pyetet për një hadith. Dhe thot hoxha, hadithi dobët, mbaroi historia, nuk ka nevojë hoxha tani t'i asjerojë xhamatit pse hadithi është i dobët, sepse në hallkën e katërt të transmetimit të hadithit është filani i cili ka thënë për të Ibn Haxheri se hadithi i tij është i diskutueshëm, ndërsa le të themi Ibn Hibani ka thënë se është i papranueshëm, ndërkohë që le të themi Ibn Salahi ka thënë që ai është i dobët. Ti nuk mund ta orientosh xhamatin në detajet e dijes sepse e lop. Ai ka nevojë di, jepet mbes miçorap apo nuk jepet, kaq. Detajet e mëdhëbeve, mendimeve nuk i intereson. Megjithatë, ato njerëz që duan të studiojnë se sa i bukur është i ruitur Islami, se sa bukur domethënë është i ndërtuar Islami. Absolutisht. Normalisht mësimi i këtyre shkencave ndihmon për shembull sa bukur ka ardhur hadithi nga koha e profetit Alayhis salam deri ke Buhariu për shembull. Është mrekulli, domethënë ato vetëm 5 kushtet e Buhariut është mrekulli vetë që nuk ka pas ekzistuar më parë, as nuk ekziston kohën e sotshme. Ajo është një nga veçoritë e Islamit. Pra transmetimi nëpërmjet senedit është veçori e Islamit. Pra ne themi vetëm në Islam ke senet, pra zinxhir transmetimi për çdo hallk të transmetimit dhe ke jetën e çdo transmetuesi, profesorët e tij dhe nxënësit e tij dhe kur ka jetuar. Sjelljen e tij, moralin e tij. Absolutisht, në mënyrë që thuhet pranohet fjala e tij apo nuk pranohet fjala e tij dhe historitë janë të bukura po të futesh këtë. Mirë, po kjo është për ata të apasionuarit. Ti nuk mund të obligosh bujkun të di këto gjëra, po as inxhinierin të di këto gjëra, as le të themi arkitektin të di këto gjëra. Po dikush është i apasionuar, okay, orientohet se si duhet të marrë dije, sidomos në këto kohë që mundesh online, pra ka shumë shkolla të bukura të ehli sunetit online që njeriu edhe pse mund të jetë shumë larg, mjafton të aderohet, mjafton të abonohet edhe mund të marrë le të themi bazikat, po edhe përtej bazikave të Islamit. Të nderuar televizionistë, të shkëputemi për pak minuta, le të vazhdojmë sërish së bashku në pjesën e dytë të emisionit tonë. Dërua të shikusja, kur i takuam sërish dhe vazhdojmë pjesën e dytë e emisionit ton, me u gjëndërua Imam Mehmet Kala, e lam pikërisht tek fjala beson Allahun thumë me stakim, pra përqëndro në fe, qëndro konsekuent në fe, dhe më thonë mos u lëkun në fe. Si e shpjegon, o që fjala istikam, istakim, pra përqëndro, ose tjesh i përqëndrua gjithmonë në fe?
E para, beson Allahun, beson Allahun, dhe më thënë duaj Allahun, dhe më thënë jeto me Allahun, ktheje besimin në Zot, ndërgjegje në jetë, letjet Allahun dhe, si më thënë, dashuria për të, frika, ndaj ti, shpresa tek ai, udhëheqësi i jetës tënde. Besimin Allah do thotë që ti të ecësh në çdo gjë që tregon besim në jetën e kësaj bote. Pra besimin Allah do thotë që njeriu ta ketë mendjen tek Zoti i tij dhe sa herë që njoftohet nga Zoti se kjo është për të bërë e bën sepse e beson thënësin dhe sa herë që njoftohet se Zoti ka thënë kjo nuk duhet bërë, nuk e bën. Për këtë arsye për gjërat më të bukura që ka Kurani është se i drejtohet njerëzve besimtar kur i urdhëron për diçka ose kur i ndalon nga diçka, ja e ju e ledhine amenu, o ju që keni besuar. Për këtë arsye unë thash, fjala e profetit, thuaj besova në Allahun, si kur vetëm kaq, të ndalësh në të gjitha ajetet ku Zotit thot, o ju që keni besuar. Aty, o ju që keni besuar, flitet për teuhidin, flitet për shirkun, flitet për namazin, flitet për agjërimin, flitet për haxhin, flitet për zekatin, flitet për respektin ndaj prindërve, flitet për mënyrën se si duhet sillemi, flitet për gibetin, flitet për gjithçka. Pra fjala ja ju aladina menu është si ta Abdullah ibn Mesudi, sa herë që të lexosh në Kur'an, o ju që keni besuar, kije mendjen, se ose do të urdhërohesh për diçka, ose do të ndalohesh nga diçka. Pra fjala beson Allahun është fjalë e madhe. Beson Allahun me atë që ka thënë Zoti, beson Allahun me atë që ka thënë profeti i tij, alayhis salam, sepse ne besojmë se profeti alayhis salam nuk ka thënë asgjë nga vetja e tij, por çdo gjë e thoshte nga Zoti i gjithësisë. O amanun te kuanil hawa in illa wahyu yuha, ai nuk flet nga vetja e tij, nga mendja e tij, por çdo gjë e thot nga Zoti i gjithësisë. Kështu që domethënë besimtari i vërtet, i cili e ka besuar Allahun, është një besimtar aktiv në atë që Zoti ka orientuar, në atë që Zoti ka këshilluar, jeton me Zotin. Ky është besimtari i vërtet dhe jo thjesht një besimtar që thotë kam besuar dhe jeta e tij është jashtë besimit në Zot. Për këtë arsye, çfarë i tha mbas kësaj? I tha thuaj kam besuar në Allah, pra deklaroje me shpirt, me zemër, me vijdan dhe pastaj tha, pastaj rri konsekuent, mos luj, bëu i përqendruar. Pse? Sepse ka shumë njerëz që besojnë e marrin me emocion, e marrin me vrull dhe pastaj ftohen ose bin. Dhe kjo nuk është e mirë. Ose futen fe dhe në besim, pastaj për interesat caktuara duan të gjejnë kompromise me fen. Pra, duan ta bëjnë fen siç duan ata dhe jo siç është feja. Ju pëlqen feja siç ata e duan dhe jo siç është feja, ndërkohë që nuk duhet të jetë ashtu. Feja është feja që ka thënë Zoti dhe i dërguari i tij Muhamedi alayhis salam. Kështu që ti je i qëndrueshëm dhe stabil, nuk është e lehtë për njeriu. Pse? Sepse ne kemi shumë sfida në jetë, të cilat duket sikur bien ndesh me atë që kërkon Zoti prej nesh. Kështu që ne duhet të zbresim nga, le të themi, nga dëshirat tona, pasionet tona, nga benefitet tona që mund të përfitojmë në emër të besimit. Po kjo ka nevojë për qëndrueshmëri. Për këtë arsye gjendi kë për shembull, kur arrin një fazë caktuar, le të themi të pushtetit, harron namazin dhe gjithçka. Çfarë ka ndodhur? Ky ka humbur stabilitetin dhe qëndrueshmërinë. Di kështu kur arrin pasurinë e caktuar, i merr koka erë dhe nuk do të ja di më për asgjë. Çfarë ka ndodhur? Ky nuk ka qenë i qëndrueshëm në fe dhe në besim. Ose njëri i cili le të themi për shkak të famës, se ti fillon edhe harron gjithçka dhe ftohet nga gjithçka. Duhet që besimtari i vërtet, i cili e ka besuar Zotin, e do Zotin të ri, se kjo është një sfidë e jona. Për këtë arsye në namazin ton çfarë themi? Ihdina siratal mustaqim. O Zot na udhëzon rrugë drejt. Po çfarë na udhëzon? Ne jemi musliman, falemi. Jo, njeriu ka nevojë ta njohë të vërtetën, ka nevojë mbasi ta njohë të vërtetën, ta pranoj dhe ta deklaroj dhe ka nevojë që mbasi ta njohë dhe ta pranoj të jetojë me të dhe sipas saj dhe e katërta ka nevojë që mbasi ta ketë njohur, ta ketë pranuar, të ketë jetuar të vdesin të. Sepse jo nuk është luks, është mirësi dhe begati e madhe që ti jesh në të katër fazat, ta njohësh, ta pranosh, të jetosh dhe të vdesësh në të. Pra nuk është e lehtë. Jeta ka sprovat e veta, ka sikletet e veta, shejtani është në, le të themi, ka zënë, le të themi, prit, jeta e kësaj bote ka zënë prit, qejfet dhe epshet dhe dëshirat dhe pasionet kanë zënë prit, po edhe njeriu natyrën e tij është i dobët dhe vjen një moment që lodhet, po mund të jetë shoqëria, mund të jetë ambienti, mund të jenë shumë arsye që njeriu të bëj, le të themi, lëkundje apo le të themi të televizi. Për këtë arsye kur e pyet Omerin radiallahu anhu për kuptimin e istiqametit, çfarë tha?
të rrish ta omeri, të rrish drejt dhe mos dhe mos dhe mos përdridhesh si dhelpra. E ke parasysh që dhelpra asnjëherë nuk i bjerë drejt po ta shohësh. Gjithmonë në zigzage. Feja nuk mund të jetë me zigzage, sepse Zoti më ka cilësuar fenë e tij sirat mustaqim, rruga e drejtë. Dhe që të rrish në rrugën e drejtë duhet të kalosh, domethënë shumë sprova dhe sfida në jetë. Dhe jeta nuk është e drejt, jeta është rumbullakët, jeta është me zigzage. Dhe ti që do të rrish drejt, do të thotë se do të përballesh me shumë sfida. Për këtë arsye, dhe profeti e Islam tha, thumë me stëkim, pra rri në besim dhe në mësimet e besimit, në fjalët e Zotit, në fjalët e profetit, drejsa të japësh shpirtin Zotit të gjithësisë. Inna alladhina qalu, rabbuna Allahu, thumë me stëkamu. Ata të cilët thanë, Zotu ynë është Allahu, dhe pastaj i qëndruan besnik kësaj fjale, do të vdesin dhe kur të kalojnë nga jeta kësaj bote në botën tjetër, më njëherë do të shohin xhenetin dhe melajët e Zotit, të cilët do të thonë: "Alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Mos u tremni, mos u mërzitni, mos u tremni për atë që ka kaluar, për atë që po vjen, mos u mërzitni për atë që ka kaluar, wa abshiru bil janna. Dhe përgëzohuni se po ju pret xheneti Allahu. O qëndërua ju shpiguat shpigimin e istikames, pra e përqëndrush në fe, palush haqëmëris. Po kush janë shkaqet të cilat e ndikojnë tek muslimani që i të bëti palukundur në fe në Allahot? Besimi në Allah është e para gjë, sinceriteti. Pra është e pa mundu që njëri sinqert me Zotin e ti të devijoj. Për këta është syrja, kur Zotin ma të tërgojnë Kuran, le themi dialogun mes ti dhe iblisit, çfarë tha iblisi? Illa ibadaka minhum al-mukhlasin. Përveç robëve, pra njerëzve, cilët janë të sinqert me ty o Zoti im. Pra ai që është i sinqert me Zotin e tij, është i çiltër me Zotin e tij, është i pastër me Zotin e tij. Dhe qëllimi kryesor dhe objektivi kryesor i tij një është Zoti, jo fjalët e njerëzve, lëvdatat e njerëzve apo të përfitoj për njerëzve. Ky njeri, domethënë, është shumë e vështirë që të devijojë. Pse? Sepse ai ka një le të themi një raport shumë të kristalt me Zotin e tij dhe është e pamundur që ky njeri të devijoj apo të humbi sepse Zoti nuk e lën të dashurin e tij të devijoj. Rasti i Jusufit alayhisalatu selam. Tha Zoti në Kur'an, ai nuk devijoj, nuk ra në moralitet. Po pse? Innahu min ibadin al-mukhlasin, sepse Jusufi ishte i sinqert me Zotin e tij. Pra Allahu të sinqerti nuk ka humb kurrë. Edhe në jetë, kush është i sinqert? Njerëzit mund t'ia fusin, njerëzit mund t'ia hedhin, po sinqeriteti i tij dhe pastërtia e tij një ditë do ta nxjerrë në dritë. Edhe besimtari, ndoshta në një moment caktuar në jetë mund të devijojmë, por nëse është i sinqert, Allahu sërish do ta kthejë atë në xhadën e duhur, në rrugën e duhur dhe do ta bëjë sinqert. Gjëja tjetër kryesore që e lidh njeriu dhe nuk e lën njeriu të humbi apo të ketë, le të themi, gjë, rënja në besim është gjë tjetër. Sepse njeriu mund bjerë nga besimi, ndërsa devijimi dhe luhatshmëria është gjë tjetër. Pra çdo njeri prej nesh le themi është pjesa e asaj lëvizjes së kurpës besimit. Por luhatja këtu do të thotë që njeriu është të devijojë, të ndrojë rrugë. Gjë kryesore mbas besimit Allah është lidhja e njeriu me botën tjetër. Allahu në Kur'an kur përmend njerëzit që devijuan nga udha e Zotit, përmendi shkakun. Shkaku tha Zoti është lidhja e tyre me këtë botë. Men ka në juri të harthe të dunja, o men ka në juri të harthe lë akhire, kush dëshiron, le themi, begatit e kësaj botë dhe kush dëshiron begatit e botës tjetër. Pra një njëri i cili këtë botë dhe qëfar kanë të e shumëzon me zero, nuk i intereson asë gjë, po i intereson bota tjetër. Pra lidhja fort me Zotin, lidhja fort me botën tjetër, të menduarit për xhenetin, të menduarit për xhenemin, të menduar se jeta e kësaj botë është kotë, lëvdatat, mirësit, begatit në këtë botë, nëse janë në kundërshtim me atë që e kënaq Zotin, s'ka asnjë lloj vlere se humb të përhershmen, humb botën tjetër. 2. E treta, lidhja me xhamin. Lidhja me xhamin, lidhja me besimtarët, lidhja me namazin është një nga shkaqet më të rëndësishme që e bën njeriu të paluhatur fenë dhe besim. Për këtë arsye, njerëzit që luhatën fenë dhe besimin e tyre nuk ndodh kurrë nëse janë frekuentues xhamive apo të rregullt me namazin xhami. Nuk po flas për namazin, po flas për namazin xhami. Pse? Sepse njerëzit të cilët frekuentojnë xhamin janë në
le themi raporte të veçanta me Zotin Gjithësisë. Njerëzit kur devijojnë, gjëja e parë që bëjnë, lejnë xhamin, pastaj lejnë namazin, pastaj devijojnë. S'ka ndodhur kurrë që njëri i cili është i rregullt me xhamin të devijojë nga mëngjesi në darkë. Nga dreka në darkë apo nga mëngjesi në drekë. Absolutisht. Faza e parë ka qenë largimi nga xhamia dhe xhamati. Faza e dytë, ftofja nga sunetet dhe namazi. Faza e tretë, pastaj mund të ketë ndodhur devijimi dhe humbja. Ndërsa njëri i cili është i lidhur me xhamin nuk ndodh kurrë. Pse? Njëri i cili është i lidhur me xhamin do të thotë se ai është në disa regjistra të veçantë, quhen regjistrat e frekuentuesve të xhamisë. Janë disa regjistra të veçantë tek Zoti Gjithësisë, sikur të regjistrohet në to ka një mbrojtje nga Zoti, ka me like që e kërkojnë. Pra siç ta pejgamberi selam, xhamit kanë le të themi me like-et e veta, të cilat janë si më thënë, frekuentuesit e rregullt. Çdo xhami ka me like-et frekuentues të rregullt. Dhe në momentin që një besimtar është i frekuentues i rregullt të një xhamie, bëhet i njohur për me like-et e asaj xhamie. Dhe në momentin që ky besimtar mungon, me like-et dalin dhe e kërkojnë. Pra është e pamundur që njëri i cili është i rregullt me xhamin të devijojë. Gjëja e tretë e rëndësishme është libri i Zotit. Po pse mos duket kjo sikur diçka që ne e përsi, jo. Libri i Zotit, thot pejgamberi alayhisalatu wassalam, është litari i Zotit që fillon nga Zoti dhe mbaron tek njeriu. Dhe sa më shumë të jetë i lidhur njeriu me Kur'anin, aq më shumë është i kapur me Zotin. Dhe sa më shumë të filloj të ftohet nga Kur'ani, fillon dhe largohet nga Zoti i Gjithësisë. Kështu që lidhja e fortë me Kur'anin, për këtë arsye, sekreti që ne përmendëm pak më herët, sahabët e mbyllnin Kur'anin çdo 7 ditë. Domethënë ne bëjmë mirë në mesin tonë është që mbyll Kur'anin një herë në muaj. Të thotë se diferenca është shumë e madhe. Mos thuaj pastaj që ka prej nesh që presin Ramazanin për të bërë një hatmen në vit. Që minimalja sipas haditheve është besimtari duhet bëjë 12 hatmen në vit. Ka njerëz që presin Ramazanin për të bërë hatmen që bëhet mukabele apo që bëhet nëpërmjet taravive dhe me kaq mbyllet. Kur'ani është dhe si një tip pastrusi shpirtëror për njeriu. Po do të vim tek kjo, pastaj vjen largimi nga mëkatet dhe gjunahet. Pra, mëkatet janë si puna ortekut. Në momentin që njeriu i lën të tërheqë njëra tjetrën, vjen një moment që të nxjerrin mëkatet nga feja dhe nga besimi, sepse vjen një vjen tjetër dhe njeriu fillon të i krijohet një barrierë mes tij. Shkurtohet zemra, ngurtohet zemra. Absolutisht, po. Po kështu e kundërta, domethënë, adhurimi i Zotit i vazhdueshëm e bën njeriu që edhe nëse ka ai momentin e ftohjes, si ne folëm pak më herët, vjen një moment që reflekton, për shembull, u ftoh nga namazet dhe nuk po e ndjen. Shkon tek agjërimi i tonës dhe të tejtës. Agjërimi i tonës dhe të tejtës do të zgjoj, do të çojë në vend sërish namazin. U ftoh nga agjërimi i tonës dhe të tejtës, shton synetet, kap duhan, kap pra adhurim, llojshmëria në adhurim e bën njeriu i jep njeriu imunitet përballë sfidave të sepse janë mbush dhe kohë me vepra të mira që ai mos ketë mundësi për të bërë vepra të këqija. Absolutisht. Vjen pika e tretë që është mbushja e kohës bosh. Dhe ne sot fatkeqësisht jetojmë në një kohë që koha bosh është shumë e madhe. Për këtë arsye njerëzit e mbushin me rrjetet sociale, e mbushin me internet, e mbushin me filma, e mbushin me futboll, e mbushin me çdo gjë sepse ka shumë kohë bosh. Ndërkohë që harrojnë diçka të rëndësishme hot që është shkak për shkaqeve të përqendrimit. Po ta mbaroj këtë kohë apo? Dituria. Po duro. Dituria. Kështu që koha bosh është një faktor shumë i rëndësishëm i jetës njëri. Pra koha bosh do të thotë se po na ikën jeta. Dhe në momentin që ne e mbushim, do të thotë se depot tona po mbushen me diçka për në botën tjetër. Dhe në momentin që ne e lëm të iki, do të thotë se depot do t'i kemi në botën tjetër bosh. Dhe faktikisht në botën tjetër çfarë do të ndodhë? Do të peshohen. Po nëse ti s'ke rezervuar dhe depozituar gjë, çfarë do të nxjerrësh në botën tjetër? Për këtë arsye, fjala e Zotit, o lau kësi më bëndës e lëvame, betohem në njëri unë vetë qortuës. Vetë qortuësit, ditë në kam i dhjetë, në dy kategori njerëzish, jo besimtarët që do të qortojnë vetët e tyre, do të të malkojnë vetët e tyre, po do të thot një ditë, thot edhe besimtarët. Pse? Sepse do të kuptojnë sa mundësi kanë humbur njëtë në kësaj bote për të marë veprat mira. Dhe një nga arsyet është dituria. Njeriu i cili e njeh Islamin, e kupton Islamin me dituri, është e pamundur të devijojë nga Islami. Dhe njeriu i cili e merr Islamin me traditë, ose se ja kanë dhënë prindrit, ose ja kështu po e bën gjithë përmbarësia ku dëgjon,
arsye të tjera, e ka shumë të lehtë të devijojë në moment caktuar për shkak të një dyshimi, për shkak të një dileme, për shkak të një le të themi informacioni të gabuar që mund të jepet ndaj fesë dhe ky kujton se kjo me të vërtetë ndoshta është për fesë, ndërkohë që nuk mund të jetë ndoshta as pak për fesë. Dhe e fundit fare për ta mbyllur është lutja dhe duaja. Pejgamberi sa të sam, edhe pse ishte pejgamber dhe ishte profet i Zotit, e bënte këtë dua për të na treguar neve sa e rëndësishme është që ne t'i dorëzohemi Zotit në besueshmërinë tonë mbi veten tonë. Sepse një kujton nga njerëz, "O, jam në rregull, unë mund të bëj gjuna, po që jo të devijohet hum." Kjo s'është e vërtetë. Profeti sa të sam i lutej Zotit thoshte, "Allahumma ya muqallibal qulub, thabbit qulubana ala dinik ose ala ta'atik." O Allah, o Zot, ti që i lëviz dhe i luan zemrat, zemrat tona bëj të qëndrueshme në fe dhe në besim. Pra besimtari duhet të lutet Zot vazhdimisht për të qenë i qëndrueshëm në këtë fe deri në momentin e fundit të jetës. Sepse shejtani nuk i ndahet njeriu deri në momentin e fundit të jetës. Madje edhe në momentin e fundit të jetës i vjen provokimi nga shejtani që të lejë fen dhe besimin. Për këtë arsye, domethënë vetëm Zoti dhe kërkimi mbrojtjes nga Zoti dhe suksesi është në dorë të Zotit, normalisht ne duhet bëjmë këto sebepe që tham, po në fund fare jemi ne, le të themi, ata të cilët na menaxhon Zoti gjithësisë, dhe nëse Zoti prej nesh do të shohë mundin, djersën dhe dëshirën, Allahu dhe vullnetin e mirë, Zoti nuk do ta tradhtojë robën e tij kurrë. O xhëndruar, ju përmendët shumë bukur sinqeritetin, besimin tek Allahu, diturinë, marrëdhëniet e besimtarit me librat, me ligjëratat islame, ndetën në xhami, gjithashtu shoqërinë me njerëzit e mirë. Po kush janë shkaqet të cilët njeriu e çojnë i aprishin istikamën dhe devijojnë atë nga feja? E kundërta e këtyre të gjithave, mos pasë sinqeritet një ditë do të shpërthej diku. Mos besimi i duhur apo mos lidhja e duhur me botën tjetër një ditë do ta japi krisjen diku. Largimi nga xhamia një ditë do ta japi, mos kuptimi i mirë dhe i drejtë i islamit do ta japi një ditë krisjen diku. Bërja gjunave të mëdha sidomos do ta japi një ditë krisjen diku. Largimi nga Kurani, largimi nga namazi, largimi nga shoqëria e mirë, kjo është shumë e rëndësishme se shoku i mirë i dhimbzesh dhe tërheq. Ndërsa shoku i keq thotë e jam mua. Pra gjithë këto, le të themi të kundërtat, janë të gjitha shkaqet që e çojnë njeriu në një devijacion dhe në një humbje. O të nderuar Allah, të shpërblej për shpjegimet e bukura në emisionet tona të përjafshme. Amin edhe ty Zotë shpërblej. Të nderuar të rishikues, ishim me Hoxhën e nderuar Imam Ahmed Kalaja. Ritakojmë sërish në javën e ardhshme. Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.